baba më ka vdek. Nuk e di e në qare era ka nona. E bura një me tash hajt po martona, ta shpesh punë. E kuar punë e ka hangër mami gjithë lekët. Ciao Giovanno! Jo. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-eve të mia, mund të abonoheni duke klikuar poshtë tek fotoja ime. Ditën e sotme me live-in tim ne do shkojmë në Modena të Italisë, do të hap dritaren për një 45 vjeçare nga Kuksi, e cila ka mbi 20 vite që jeton në shtetin italian. Edhe kur arriti të kishte mirëqenie, të arrinte të kishte një biznes të saj, të mblidhte shumë para, sot fatkeqësisht këtë 45 vjeçare ka ngelur së bashku me bashortin e saj në mes të 4 rrugëve dhe prej 2 javësh fle në makinë. Por çfarë ka ndodhur në jetën e Farie Islamaj do të jetë ajo që do na i rrëfej ditën e sotme këtë histori, kështu që hap dritaren dhe e përshëndes. Farie, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje nga Italia. Jeton në Itali në çfarë qyteti? Në Modena, në provincë Modena, San Cesare sul Panaro. E qartë. E dashur Farie, më dërgove një mesazh gjatë ndrimit të viteve dhe sinqerisht u preka. Më thej që jetoj në Itali dhe jam poshtë urës, nuk kam një banesë. Por çfarë ka ndodhur me ty? Neve kemi pas një shtëpi të vogël me qira. Ajo shtëpia ishte kon pak e lagëm, ku kishte pas një raft, ta i muri, si ishte i muri lagëm, kishte ka bu një bufen, rafti, nuk u duk në momentin që u fut të mrejna ne, u duk si ishte lakshtim, po tash hajt me kalimin e kohës, edhe ishte qiraja e vogël 300 erë, mujt, jale vërdiske. Të ardhe të afru vitet, të ardhe të afru, u prish edhe qatia si, për si ishte pallati 4-3 kat. U prish qatia si për gjithë utjen e kish në poshtë, edhe në katë parë. Katë parë, garazhit, mos e ki garazhit, kish efi, kishte bo shtëpia. Ku futën makinat i ka bo ndërtesa, monolokale, për një person, 2 persona më në të mrejna, edhe i ka bu tip shtëpiash. Edhe na e morëm këtë shtëpinë me qira. Bu me qira, po pastaj muri filloi të bu ujë. Nuk u fut ka shtëpina dot. Mu ka riku telefoni. Na ka zonë korrenti, unë kam qenë në gjenje tran, kam qenë në koma. Wow. Unë ka zonë korrenti, këna ka ardhë ambulanca, na ka marrë në shtëpi. Burrin e ka përblas korrentin, cepen, pa të shok tu. 6 penka po. E dashur Farie, më lejo të pyes për ta kuptuar pse gjendja jote ka përfunduar kaq keq në shtetin italian, se kur mendon që do largosh nga Shqipëria, largosh me ëndra për të ardhmë një jetë më të mirë, jo të përfundosh në situatë rruge. E dashur Farie, ju nga cili vend i Shqipërisë jeni? Jemi nga Kuksi, po jetojmë në Tiranë. Nga Kuksi, po jetuar në Tiranë. Më fal që të pyes, çfarë moshe keni? Unë kam 45 tani. 45 vjeç. Ju jeni martuar me shqiptar nga Kuksi, me Tirana? Unë italian. Je martuar me shtetas italian? Kam 17 vjet martes. Mund të më tregosh kur je larguar për herë të parë drejt Italisë? Jam larguar në 98-ën. Ke qenë e re atëre? Po. Pastaj erdha me 4 vjet në Itali, erdha në Shqipëri, pastaj në 2005-2006 u futa prapë në Itali, pastaj mora dokumentat, nuk erdha më, vesha vetëm për shku me të ardhme, si turiste, gjana, vizitor. Edhe kam pospunu, pastaj jam kone në smut vetë. Ndalemi pak kur ti u largove për herë të parë nga Shqipëria drejt Italisë. Ike e vetme? Jo, me tjerë. Me krishin e kush Tiranës. I larguar dhe ke përfunduar në Torino fillimisht? Po, në Torino. Këna në të atje 6 muaj me shoqatën. Pastaj ku marutën, 2 herë vizat me shoqatën, pastaj ato morgeshat më botën dokumentat në Firenze. Por pse u largove ti nga Shqipëria me shoqatën? Me çfarë motivi? Punoja me shoqatën në Tiranë, me Krishin e Kuq, të Nankaqet. Ke qenë pjesë e shoqatës së Kryqit të Kuq? Po, ka qenë pjesë e shoqatës, edhe punoja edhe pjesë e shoqatës, misha çdo informacion që është në ndihmë shtëpi për shtëpi. Por çfarë ndodhi me jetën tënde? Ti qëndrove disa muaj në Itali dhe më pas u ktheve në Shqipëri.
pas se marri viza. Pastaj botën prap një vizë tjetër të Murgeshat edhe erdha në Firenze, në Sinja. Po, dhe... Me një malë atje, kam net atje, kam punu tek ato, një 3-4 vjet. Ato pastaj fillu më bon kontrat pune, krete kam punu atje për 6 vjet. Por me burrin tot, me shtetasin italian në Giovanon, si u njofe? Jam njoftu pastaj kam ustu në Milano, gjithë Milano, kam ustu, pastaj erdha këtu në Modena, në Emilia Romagna, tu pastaj njofta këtë dhe pastaj nuk lujta mo, zunave këtu. Se këtu erdhe punoja në fabrikë të pizzat. Sa vjeç ke qenë kur u martove me Giovanon? Kam qenë vëllai 23-24 vjeç, 25 vjeç. Ka qenë viti 2011. Kur ti i e dashuruar, e ke njohur vetë? Mund të më tregosh si e njohur? Po jo, e kam njohur vetë, në 2010 e kam njohur, 2009, 2010, në 2012 bëm martesën. Ti ke qenë 22 vjeç kur u martove, por Giovanno sa vjeç ka qenë? 40. Keni një diferencë afro 20 vite me njëri tjetrin. Po. Por, Nuk kishte as shtëpi, as nana, as babi, ishte i vetëm, e ke parasysh. Që ne thash, hajt, me marrin shtëpi tu di bashkë, jetojmë, belojmë që janë bashkë, pastaj e gjetëm shtëpinë. Ki kishte edhe punën, punake mirë ke një rrok mirë, sen e lajsh, pastaj ku e morëm shtëpinë, u smuva unë. Kim ka nejtë gati, ke parasysh me spitale, me lajse, me gjana. Kam shem shumë, bi këtë fik në rrugë, për 3-4 orë nuk u qosha nga toka, më lishin aty në rrugë. E dashufarie, më vika shumë keq për ty që jeta emigracionit ka marrë për keq dhe jo për mirë dhe mbi të gjitha, sot në 2026 t'je në mes të 4 rrugëve në Modena dhe me sa kuptova edhe ushqimin e hanë mencat që ofron aty shoqata. Jo, janë këto si ofrojnë këto pastre. Për të pastrehet, dhe ju jeni një e pastre. Por mirë, Giovanno pse ishte pa familje? Çfarë i kishte ndodhur? Ki ka qenë, nana e vet i ka vdek ku ka qenë i ri ki me diabet, edhe baba i ri, vllazit janë kanë të martuar, 2-3 vllazën kishin pa vdekje, ki kishte gel, të tjerë janë anë poshtë. Janë shumë larg nga ana e këtij. Në momentin që ti u dashurove me Giovannon, vendose të martoheshe. Po, pastaj i thash ty, ja do të dash nga shtëpia ti apo do të dash u? Jo, tha pse mos martona tha bashkë. E vura një me thash hajt po martona tha s'presh punë. E dashufarie, tani ti nuk e dashuroje se hajt të martohem, s'është normale kjo gjë. Njëri vendos të martohet kur e do personin. Jo, ma e kam desh, normal se e kam desh personi, pasaj se të rish me ta, mos ta duush, është ndrish, e kam desh, do u martove, se mos e pa desh, nuk e martoja me zërë. Por fillimi ke bërë një martesë sepse nuk ishe ku të shkoje ti, me sa po kuptoj. Jo, e doja unë, kish na morëm një shtëpi me qëra tu di bashkë, e doja unë. Jemi bashkë, prap si prape, në sot jam bashkë me ta, edhe pse s'kemi ku me shku, bashkë e kam. Por si ishte martesa jote, prej 2012 që vendose kuror me shtetasin italian? Ma ishte shumë e mirë, vazhdoke. Pero, pastaj 2012 kur ashtu, u smuva unë. Ju u smurët nga se? Nga koka, m'doli një smuje keqe në kokë. Je diagnostikuar me sëmundje të keqe? Me i tumor në kokë. Edhe prapë e kam, edhe bëj terapi. Tani e kam marsin, prilin, maj. Njenë 3-4 herë në vit bëj terapit. Gjam kam marrë spitali për sipër, jam me diabet, kam qenë bi pesh, kam qenë me kortizon si mjepshin spitali. Mleshin gjumë ditë e natë, 24 orë gjumë pa u quhish, edhe mjepshin në kortizon, i kam marrë dhe jam bon 120 kile. Nga 120 kile dola me tensionin e nalt, dola me diabet, dola në meteoridet mi kanë hek në 2020, jam bua perim nga ku ishte në koronavirusit. 2020, po?
po buna operim nga tiroidet, vlezar një të zonit ma kom prej, vetëm me një jam, ku në dëpritet zonin, dëpritet, pastaj merr prap frime e flas, se nuk flas shumë, se s'kam zonë, se vetëm një tub zonit e kam sa shtëpi, kam qenë pa zonë 2 vjet. Kam bu terapi në për spitale. Zoti dhën forcë që ta përballosh të sëmundje të rëndë që ke në trup dhe të shkuara, më vjen ka shumë keq për ty. Jam me diabet, i bëj insulinat, i bëj në bark, i bëj vet. Si kam bo që 4 muaj se s'kam po t'i marrë tu. Pavarësisht sa aftot jashtë, pa do të rrinë në forgëfer, në ngritës, se nuk bëjnë gjë. E dashofarie, ndalemi pak. Ti në 2012 u martove, kishe një shtëpi me qira, jetoj me burrin tënd e lumtur. Çfarë ndodhi, domethënë? Ndodhi që shtëpia u bë e pabanueshme. Po mirë, ti me qira ishe. U bë e pabanueshme, lija atë shtëpi, shkoi gjej një shtëpi tjetër me qira. Po nuk gjesh në atë se unë ishe smut, nuk isha një kontrat pune. Burri kishte një kontrat pune variabile, vetëm ku e thjeshin telefon. Pavarësisht se ki punoj ke ditë për ditë, në ka 10 orë, 12 orë në ditë, kontrata e punës ishte një kontrat kiamate, s'na jep ke ku shtëpi. Po kërkoj nuk isha në formë me gjithë një shtëpi unë. Unë isha vetëm 24 orë në gjumë rrisha, vetëm shtrat rrisha. Burin e mirë këtë puna, një kosovar, e qoj këtë puna, edhe ai i pësha lekë të biletës. Një shqiptar tjetër, si punoj ka afër këtij, e vëj ke ki e mirë ke mëngjes në orën 5 mëngjesit e pikë në darkët, në 8 darkës. Po, dhe ky person nuk ka një kontratë? Po, këtë punë për kenaj, si punoj ke bashkë me këtë. Edhe i pësha biletën e benzinit, do isha benzinën bashkë. Pastaj ki në 2016 u vrate puna. Ka hupi si bashkëshorti. Komplet këtë gjismën e ftyrës e ka hup të puna. 4 operacione ka bo. Si e ka hup komplet. Nga 2016, pastaj ka nejtë me doktor pa punë dhe në 2020, për 4 vjetë në për spitale. Pra, fatisisht, për posë sëmundjeve që kishe ti, u dëmtua dhe bashkëshorti jot në punë. U dëmtua edhe ki. Pastaj u qova në 2018, nësë i lashit, nuk i përdora mo, kortizone, këto gjonat i ndëpreva vetë. Në 2018, pastaj u smu kje në keq maran, se këti i erdi një smuje tjetër, pastaj la prostata. Të urinare. E qartë. Sa vjeqër sot, Gjuvano? 64. Po pra, dhe janë normale, të gjitha këto që ai mund të ketë, por nëse trajtohet, gjithçka mund të kaloj. Vetëm këtë vit ka po 3 ndërhirje, 3 operacione ka po, korrik gusht ato. E dashofarie, sa kohë u bë që ju keni ngelur në mes të 4 rrugëve, që keni ikur nga shtëpia e fundit me qira, dhe sot për shkak të një kontrate pune që ju mungon, ju nuk merrni dot një shtëpi me qira, sepse në Itali është rregull, nëse nuk ke një kontratë pune, nuk ke shanse të përfitosh, le të themi, të marrësh një shtëpi me qira. Sa kohë bë që janë situatë rrugë? Në shtëpinë ku ish nga neve ki shefi, kishte shtëpinë e vetë, ki plaki, pastaj plaki ja ka le shtëpinë në emrin e djalit vetë. Pa i plaki ku nuk ish nga neve në shtëpit, vëjke me goca tjera, ki parasysh vëjke dashurin në shtëpitime, 3 herë, 4 herë ma ka marrë në ushimin në shtëpi, ki plaki. Se nuk të kuptova, plaku pronari? Pronari, ki plaki e pat shtëpinë vetë për para, nëse na njofëm këtë plakun si kishte shtëpiat me qira. Pastaj ki nga mosha e vjetetar dhe tu boj i vjetër ja kaloj djalit vetë. Po djali vetë punoj ke në kinë, nuk kish në asë një numër kontakti me ta asë një gjamë. Vetëm ki plaku ishte, ki plaku vë kemi ke qirat në ndore, ke parasysh ata jep ke riqi butën su ku i ke pagu. Po ku ujt ju murit u bo në uj komplet. Shpërthine në tubat surit e bajeve erdhën këtë poshë nuk u rike më mrena. Morëm telefon ata Azël, si kontrolon shpina, është e mirë, asë është e mirë, Azël tha, mos paguj, tha mo këtu, tha se shpia e në gjibile, nuk është shpi me jetu mo, jene të usmu ditë për ditë.
E nunë nga dita, për një vit nuk pagova shtëpi, nuk e pagova qeran për arsye, se vjene lo sfrato, se të vëja ljo letra, se ti nuk e ki pague, si të dalësh nga këto se komuna, se ka unë po spata këtë letrën, se ju dëni me dal nga shtëpia, unë nuk unë mëj dot, nuk në miket dot në dërzim. Edhe na shtëpi nuk resha dot, kena nejt 3 muj, 3 javë në spital me temperaturë 21 nga miku i si ishte mrejna në shpit. Por, kur dole nga jo shtëpi? Ishte ky plaku, le të themi ky shtetas italian që të dëboj nga shtëpia, apo ti i ke vetë? Jo, erdë komuna në Nxorri, se spitali mori komunën telefon, ta kje, tha di veta, tha me temperaturë të madhe, tha këtu në spital, tha qaj kje thonë, tha janë të vdik njerëzit, tha në spital. 3 javë ish na komplet me tubacione, me kret me tuba, nuk pish na frim. Mirë, o Farie, nuk ka logjik e gjitha kjo. Komuna erdhi ju nxori nga jo shtëpi, sepse nuk ishte kushte për të jetuar dhe ju la në rrugë. S'ka logjik. Jo, na kushte në një hotel. Pra, këtë më thuaj që komuna ju stabilizoj, ju hoqi nga një shtëpi të pabanueshme dhe ju çoi në një hotel. Nga një hotel na çoi me një hotel tjetër, pastaj na mojti 8 muaj me një hotel. Hotelin e paguajsh në gjysmën, unë gjysmën ajo se për punoja unë. Tani si jam pa punë, kisha asistencën, marutën asistencat, nuk kam as lek as një gjë, vetëm me pensionin e burrit, se burri ka pensionin invalidin, ka në pensionin ku ma vrati puna. Po pra. Ka di. Por edhe ki plaki nuk na prish edhe nxefjen. Edhe na prishin në stufën si ungrofshna. Pas jarm kena në një vit më ena pas jarm nda. Vetëm ujti klojke, vike ujti në kërvat. E qartë, ai ishte pronari i një banese që nuk donte ta riparonte, ti nuk jetoje dot aty, ike, bëre shumë mirë. Por çfarë ndodhi me hotelin? Nga hoteli pse ike? Na shiti asistenca, se tha nuk kena më fondet kanë marru fondet për shtetas italian. Nuk ka më fonde komuna me pagusa. Shkoni ka dorë. Pastaj kjo asistenca të shku me asistencë sociale, i tha burrit ta shkon në Shqipëri. Se nuk ke vend sa tu ku të rishtu në Itali, tha. Po, kjo nuk ka një gjithani se nuk për shepo me shku në Gjermani, e gjithë një banes në Gjermani, a që në Gjermani nuk ne apit do të pensionin e burrit, se do të pensionin e burrit e ka pensionin invalidi. E s'mund kaloj, e ne burri, e ne, përse burri ka operacioni tjetër tani në fund shkurtit. E dashu Farie, të lutem, po të pyeta edhe pak më parë, sa kohë u bë që ti je në situatë rruge, ose më sakt, je duke folur live nga ajo makinë dhe ajo makinë është kthyer shtëpi gjithçka për ty, sa kohë u bë? Qish me datën 16 dhjetor, e sot. Pra, prej datës 16 dhjetor të vitit kaluar, asistenca sociale ju nxori nga hoteli. Po, na ka nxorë nga hoteli, na dha një letër me shku mu fut me himrejna të një spital psikiatri ku janë gjitha të budallet. Unë atje nuk futëm do, që unë nuk nëgjoj do zhurme vetëm nga koka, si kam dhimje në kokë. Po e shë një kapuqin e moj dhimën e verë. Edhe në shpi për shimë ku kam qenë televizorin e majshat e volumi 5, unë nuk rrit dot. Burri ka hekë në kokë, se nga ka pre syrin, ka pre në ato veshë, nuk në gjërë, a i hekë i ka kalu në kokë, e hekë, ja që pre ta morë dit për dit, e nuk kupton, asë është dit, asë anat, asë nuk e di sa është, anë gjesi a darë. A ty e ke Gjuvanon? Gjuvano ndodhet në makinë? Është aty. Ciao, Gjuvano! Jo. Më vjen keq. Okej, nuk do ta pyes se ti vetë ai nuk di. 24 orë non stop, e unë s'kam ku me lënë nuk kët. Të bëj një pyetje dashur Farie në Shqipëri. Pse nuk kthehesh te familja jote kur jeta jote është në rrezik në Itali? Ku ta la burrin? Por ndoshta për një periudhë të caktuar mund ta marrësh burrin dhe me vete. Nuk mund do të kaloj 29 ditë se ja blokojmë pensionin, se thot të ke shku për turist atje, thot. E mora ambasadën telefon unë, nuk më dhe rrugëzidhja. Thash të rije burit, thash me vizë, thash në Shqipëri. Për një ditë 3 muaj, jo, tha zbohet la. Sa për një muaj, sa po, sa ma shumë se 29 ditë, nuk mund të rije. Do t'i bësh ta për meso sogjorno, tha. Por familja juaj, këtu në Shqipëri, e di situatën në të cilën ti ndodhesh?
E din. Se është dram. Një motor, një nënë të di që e bia ka përfunduar në rrugë në mes të Italisë. Tani, baba më ka vdet, ta kisha babën gjallë, po. Baba më ka vdet. A i shkreti mirë ke po. Vëllazin që sa di shikon të rezit e veta. E dashufarie, pra ti po më tregon që pas vdekjes së babait, marrëdhënia juaj u fto mes motrave dhe vëllezërve. Po nuk kam shumë. Edhe s'kam marrë shumë në Shqipëri, masi vdiq babi, kam ndalu, nuk vej shumë shpesh në Shqipëri. Dhe sa ishte babi, vejsha. Po tani si sa babi e oftofa ja shtëpi, nuk kam o shtëpi për mu. Sa kohë? Nona e kam, po nona nuk kam një ngrotësi nga nona, se kam pas një herë atë ngrotësinë e nonës time. Nuk e di e në qarë herë ka nona. Nuk flas me mamën tem, u bo kohë nuk flas. Por pse nuk flet me nënën? I kam bo blok në telefon, nuk flas. Unë i shprehem nanës, ban qështu, a jem thot mu ban qështu, dhe sa ka pa benzinë, mu djek me një shishe benzinë. Se s'kisha as kam ka me shku. I dashufarie. Po shkoj. Nuk është normale të blokosh nënën telefon. E kam bloku, se nuk po gjerë rrugëzidhja. Nuk po gjerë rrugëzidhja. Ato thonë libore, desha me lani, thash ato komunës, hajde mirë në fut një menit të shpia e pleshve. Treje vetëm kimrejna, jo të ajo, thonë ato, thotë. Burri thot nuk rri vetëm atje, doli ti atje, po unë nuk jam për të votë në shpit pleshve, atje më net millë 24 orë. E dashufarie, dua të t'japi një këshill sikur jam motra juaj. Nëna juaj sa vjeç është? Besoj është e madhe. 64, 65. Dhe mundësia që ajo të ka dhënë është që hajde në Shqipëri dhe lëre burrin, sepse normalisht ajo nuk ka fuqi të ndihmojë ty aty në Itali. Dhe ti, për hir të dashurisë që ke për burrin, nuk e ke lënë burrin, jeton me burrin dhe fle jashtë, fle në makinë. Po në komunë më vuni shotë, nuk e le do të burrit të se da të vëj me gjimën e ti, tha. Vëj me gjimë me polici, ku e le të invalitin, a me invalid a i smut, thaj. Unë nuk jam as kushit të mësoj ty lëre burrin, edhe hajde në Shqipëri, apo jeto me burrin, se ti e rritur, je 45 vjeç dhe vendos vetë për fatin tënd. Por aman, mendo për ta ardhmen, sepse kështu të jetosh në makinë, mos të kesh një banesë, mos kesh vend ku të lahesh, të hash në për vende ku kanë hapur shoqatat për të pastrehet, nuk është jetë. Ti çfarë ke menduar për veten tënde? Asti gjonë. Jena në pritje për një shtëpi komune, nuk e di, burri është në vend parë. Nga që është italiane, ka vendin e parë. Po thonë nuk ka. Atë në Kijevo u ka dalë emri va ka dhënë shtëpijat, për burri nuk pas ka një shtëpi komune, një dhomë, një kuzhinë. Pra, ju e përballoni Qiran, me 2 pensionet që merr burri jot, ti e përballon Qiran, por fakti ti nuk ke një kontratë pune që ta marrësh një shtëpi me Qiran. Po, nuk kam. E dashur Farie. Kam futë në autos, kush në njësi, për shembull, merr do në badarte një gjë, bosa të më jape një dhomë, tash jam e detyruar të punoj aty, e të rri aty me gjithë burrin. Pas një nuk merr kopje, thot burra, thot nuk i du. E qartë. E po tipo më vjen ku me flet për shembull, shoh përveç hotelit nuk merr kush në dhomë. Ajo që mund të ndihmoj unë është që nëpërmjet këtij live-i, duke ditur që në Modena ka plot shqiptar, dhe ndoshta ndonjë shqiptar që mund të ketë ndonjë biznes, mund të bëjë një nder, të ofrojë një punë, një kontratë pune, që ti të marrësh një shtëpi me qira. Dua një mesazh të përcjellësh ditën e sotme për të gjithë shqiptarët. Unë kam qysh nëse, po s'kam ku ta lë burrin, se po shkojmë punë për shembull sot, se punë kam. Punë badan të gjej sa dush, është agjencia si blut, sot për nesër. Puna që ti ke gjetur është 24 orë të jetosh në shtëpinë e një tjetri. Jo, edhe me orë është puna. Po s'kam ku ta lë burrit, punoj me orë ku ta lë burrit, nuk rri do të kenë në makinë 8 orë derisa dalu prej pune. Po një zgjidhje do ta bësh ti. Në momentin që gjen një punë, merr një kontratë me një shtëpi me qira. Do me gjetë një shtëpi ku ta lë kët. Komuna nuk e merr me fut të shtëpia e pleshve, se ki nuk rri vetëm atje, se ki ka hekri në kokë. E dashur Farie, sa ti të marrësh një kontratë pune,
dhe të arish të marrësh një shtëpi me qira, duhet të gjesh një zgjidhje me burrin tënd, për ta strehuar siç ka thënë komuna tek shtëpia e të moshuarve aty. Sepse për ndryshe nuk ka zgjidhje dhe ti do shkatërrosh edhe jetën tënde, edhe jetën e atij të bashortit tënd që ke aty në krah, se nuk jetohet në makinë në këto ditë të ftohta dimri. E që me bo, tani ki nuk shkon vetëm atje, thot nuk shkoj vetëm atje. E në unë atje nuk shkoj me në 24 orë mëllë, të shpija e pleqve. Se ati janë gjithë budatë, nuk e dëhoj të gjurë, më kjo problemi. Unë jam e smun nga kokaime. Unë uroj dhe shpresoj të ketë një zgjidhje dashufarie. Atje na këndon një dhomë, vetëm mua e ti, ke vracish me fleta time në të aty. Po mirë, tani kur je në rrugë, më mirë të vesh atje se sa të rish në rrugë. Tani nuk e kuptoj pse nuk e pranon këtë gjë. Farie. Nuk shkova që ta shumë shurë me madhe. E dashu Farie, unë e kuptoj që për shkak të gjithë problemeve, për shkak të sëmundjeve, je ngarkuar nga ana psikologjike, por të lutem, mendo të arsyetosh pak ndryshe. Më mirë të marrësh ato dhomën që ta ka vendosur në dispozicion komuna, se sa të rish në makinë dhe të flesh në rrugë. Nuk ngjon edhe ki me shku atje, thot nuk du me shku atje, thot. Por ndoshta bashorti jot ka nevojë për psikiatër dhe ti duhet ta çosh ta mjekosh. Po tani ki janë smut, se ka invalitin 100%. Po pra, po nuk është normale. Kje do një sa para sa mrape, ke parasysh. Farie. Ta i smut, ka hekër në kokë, ki qa thot sot nuk ta thot nesër, ke parasysh. Po duke ditur që bashorti jot pas ka probleme psikologjike, pas ka probleme të shëndetit mendor, ti mos dëgjoj çfarë thot ai. Ti bëj kush është më e mira për ty dhe për atë. Se dhe kjo gjë nuk është normale, ma nuk më duket normale. Ku ty të ofrojnë gjithë shka aty në Itali dhe ti i refuzon dhe rifle në makinë. I bie që ty të pëlqen kjo lloj jete, e pas tret jetosh. Se shteti italian ta pas ka dhënë mundësinë, të ka dhënë hotel, të ka dhënë një dhomë tek shtëpia të moshuarve. Ne pagu bashkë për bashkë, ke parasysh, nuk ka punë se ka pagu hotelin, në hotelin e kena pagu bashkë, gjimsën ato, gjimsën non. Po pra, po nuk ka punë se ka pagu hotelin, no. Po pra, po edhe prapë në hotel të më qojë komuna, unë shkoj, gjimë, ato si më takon mu me paguj. E qartë pra, por ndihmë e madhe është dhe kjo që të ka dhënë shteti italian. Nuk shkohet atje, mësë atje gjithë është shumë e rekish. Atje dushin pasat si të punoj unë e falas, gratis. Edhe me pagu një shumë të madhe, gjojti 3.000 euro në mujtë. Po nuk i kam ato 3.000 euro më deta me pagu atje në mujtë. Atëre Farie, du të gjesh një punë dhe prandaj të thash që ndoshta shqiptarët që jetojnë në Modena mund ta bëjnë të gjë dhe të ofrojnë një punë që ti të kesh një kontratë, të marrësh një rrogë të mirë dhe të marrësh një shtëpi me qira. Kjo mund të jetë një zgjidhje shumë e mirë për ty dhe bashortin tënd. Atje ku dha komuna tha 3.000 euro në mujtë, po ku ti marr 3.000 euro në mujtë me paguën atje? Edhe të mund i thon 30.000 euro në vit, o 30.000 euro, ti vjet më në atje thot 60.000 euro ble shtëpinë time. Po mirë, të bëj një pyetje, çfarë ke menduar? Po tani thash të kaloje kjo festat, shikojmë sot nesër han filloj punë kretash me gjithë në gjatë tjetër me ikë. Me ikë me në i vend që të ku është pak ma groftë me pa. O, thash të hapet këto asistenkat, mos e fusin vetëm burrin atje. E unë e punoj 24 orë, ato si jashtë për të pagu për burrin, si futet burri mrejna të shtëpia e pleqve, e pagu ju, fus në i lekullat, pagu e të rejë burri mrejna. Por burri ka pensionin, ka 2 pensione, shumë mirë me pensionet që merë, mund të pagoj. Nuk i arrin do 3.000 euro, shkon 2.800 euro në mujtë, me nëjtë atje mrejna për një. Po kisë nuk e kam do me gjithë akompanjamentin me 1.200 euro në mujtë. E dashu Farie, festat e fund vitit i ke kaluar aty në makinë? Makinë i kena kalu, të hangër aty në një restorant, në i gjatë, të hangër në i panine, që shto në i makaron, në i gjatë, që shto në makinë i kena kalu. Ullim porë se dilën e rrim makinë. Po kjo është e të mërshme. Po tani ati kam bagazh, të me bo. E mori burri këtë kretar e komunës në telefoni, tha, pse mle marë burri, i tha, jashta. E tha, ki gruën, tha me veti, po gruja që ti bëje burrit, më thuj mu, që ti bëje une. Sukur kam familjen time, une këtu se po një moj burrin e pelon jashta. E tha, je me gruën, tha, po je vetëm. Ki tha, me që do t'jem, tha, me që kam qenë gjithë jetën, tha, jam, tha. Ju, me sa kuptoj fëmijë nuk e një bërë bashkë? Ja. E qartë, por Farie,
gjithë ditën ju rini në makinë, dilni vetëm kur vete ora e drekës, hani drekën dhe rini aty? Po, dhe hecim edhe pak në kam, me ullë pak kam, se na mpjen kam të netë vetëm makinë. Më vjen shumë keq sinqerisht, por... S'kena pa me këtu. Ke menduar të vish në Shqipëri? Fare. Jo, se unë jam me terapitë e mëja, qatë bëjnë Shqipëri. Kush më jep, shqy zotit Italia i kam ato zhelpanat e diabetit falek. I ke falas? I kam falas me zhelpana, me diabete, me vizita, i bëj vizitat e gjakut, jam anemiku gjaku, nuk kam gjak në trup. Edhe ato më bëjnë terapit, njën 3-4 muaj, shkel në spitalu. Kur ke folur për e të fundit me nënën tënde? Pa që data 27, 25, 10 ore, qështu, para viti 3, para festave. Dhe çfarë të tha? Pa ja sa shko Shqipëri, që do bëja në Shqipëri, do të fusha bedatën 3, do t'isha këtu, se do misha ilaqet e burit. Ti më the Se ki, po s'pat ilaqe nuk jeton dot. Ka ato ilaqet e depresionit, be poshtë në depresion. I merr 3-4 herë në ditë, mëngjes drejt darkë. E qartë, ti pak më parë më the që nuk e kam dirë kur erën e nënës, ndoshta për shkak të shumë viteve që ti je larguar, jeton në Itali, kjo marrëdhënia jote nën-bi është ftohur? Aftohem, gjithë që, se e kam pas edhe në Itali, ku kam pas shtëpinë vëjke shpesh. E më vizitoj, ja bisha letrat vëjke shpesh. Po prap që prap, rike në shtëpita jo, po prap që punoja on, po prap që prap nuk e kisha ata. Por pse e mendon kështu? Për çfarë kërkon ti më shumë nga nëna jote kur atë ka ardhur, ka vizituar? Nuk kërkoj, vetëm t'jesh në mirë, nga ajo nuk dua si gjë. Jeta eme qa erdhi. U bon që kjo u bon, s'kam qa me bon. Për në ato nuk kanë qa të bëjnë, aman. Për kur se vlaj, thot me, hajde thot në shpi, unë qa të bëjon. Po më në lakët vetëm, ku tha la? Të ne dhe një qenë edhe një mace, më ndalash jashta, nuk lijet jashta, i qenë ose i mace. Por nëse jeta jote dhe jeta e bashkëshortit tënd është në rrezik, ktheu në Shqipëri, fundja le ta humbi atë pension. Para jetës do me fillu edhe nga Shqipëria, nga e para. Nga zero, jo. Por këtu të paktën ke një streku të futësh kokën dhe nuk do ngelesh në makinë apo poshturës. Po edhe në Shqipëri nuk kam vend ku të rrimë, ku do rrish. Vllajt ma i javë, di javë. Jo te vllai, e qartë e kuptoj, te nëna jote. Po dhe nëna me vllazit pra, s'kam shtëpi. Le të themi që edhe ata nuk të kanë dhënë një mbështetje. Ja. Unë dita jam 30 vjet në Itali, unë kam punu. Tokën si jashtë në Shqipëri e kam blejon, shtëpinë e kam bëon. Unë e kisha hirjen time në katite komplet. Po bori vllai, di palë binjake ca mua jam me shumë fëmijë, sa unë s'kam sa ka të shkoj sa dhe mori shtëpinë time. Tani jam gil pa shtëpi pa si gjë. Prenoj 2012 pa ta lek mbi 50.000 euro në Shqipëri, se unë punoja në Itali, kisha një firmë pastrimi në Firenze. Kam pa mbi 15 punëtorë. Unë i pisha lek muj për muj në Shqipëri, i fusha te banka San Paolo, nemen e mamit tim i kisha, e guar puna i ka hangër mami gjithë lekët. E pranaj nuk e kam atë ngrofësinë e nanës, mu taje nana lekët. E bona shtëpinë dikaqe, me shtëpi, me komplet, dhe sistemova, me vllazë, me kretë, ku të vëj puna, mos ta kesh një dhomën tate. Pak pa vdik babi, tha i bitha, që ku ki shtëpi në alta, hajde futu në shtëpi. Mirë, babi, s'to vitha, ata më rëjë nota që jam smutë, sa të kurome, nuk do këthejem në Shqipëri. Po tani s'kam ku të këthejem, o ditë, ku të këthejem, ku të vi, s'kam asi gjanë. Pra, ti po më tregon që... Në gjë hupën kretë, komplet, lekti ka hangër mami në bankën San Paolo, komplet. Pra në i rash depresion 2012 non, se mu i hangra lek komplet. Se u të kisha ato lek, u kesh të marrë hotelin si ishte këtu. Kesh të marrë një hotel, me 80.000 euro kisha marrë hotelin këtu. Pra, ti po më tregon që lekët që ti ke grumbulluar në emigracion, ti ka ngrënë familja jote në Shqipëri dhe ti ke ngelur tashmë pas gjë.
Po, që është 2012 e sot su kom qullek mo, unë e rash në depresion të madh shumë në për spitale, në për gjana, e kam punu pak, tek tuk, ma shumë ka punu burri, pastaj burri invalid edhe jam me pension në burri, tani e bëjmë kolla që shton. Po prap me gjeti dhe i shpi, me pension në burrit ja del, po s'po ma jep kur shpit. E kuptoj, e dashufarie... Edhe i zonë nuk na japin do që thot për kopje, thot jo. T'jes vetëm, thot mund, thot po, me burrin jo. E dashufarie... Atë këto komunat na kanë, burrin i kanë thonë ikën Shqipëri, s'ke vend Itali, i kanë thonë, ikën Shqipëri. Burri thot u jam italian, pse ti ikën Shqipëri? Po kjo nuk është normale të thoj... Kjo nuk është normal. Po pra, nuk është normale as për mua. E dashufarie, ti po mban një barë shumë të rëndë, një bashort që fatkeqësisht është sëmurur, ti nuk do ta braktisësh dhe bën shumë mirë, sepse ke kaluar shumë vite me atë person, por mirë, ai ka dhe vëllezër dhe motra, ndihmën e tyre nuk e kërkon? Nuk e ndihmon asnjëri. Pse ata e kanë braktisur vllajën e tyre? Për braktisë, qirku ka qenë 18 vjeç. As nuk e di se ka janë e kas janë. Këtu afër rrotën nuk ka ki vllazën e motra, i ka Napoli. Po pra, por sido që ti jetë brenda shtetit janë, ai nuk ka kontakte me ta? Ja, vetëm çati marrë kia, ato se marrin në telefon. Ti i njeh njerëzit e bashortit tënd? Kunetrit, kunatat? Po, i njeh se kam qenë darsëm. Si kam qenë 2-3 herë poshtë njerëzit e këtij. Në Napoli, po? Po, këna qenë, po... E dashufarie, e din ata që sot vllai tyre ka ngelur në rrugë? E din, e s'na kanë bërë si telefonat me thonë ku jeni, ku s'jeni, as nuk janë interesu fare. Unë uroj që të bëhet më e mira për ty, sinqerisht. E kanë një shtëpi bosh, atje në Ravena, i thash ma le shtëpin, po të kaloje që dimni, tha ja. Pra ti ke kërkuar kunati tënd të lëra të shtëpinë që ka bosh, që ju mos flini në rrugë dhe ai të ka refuzuar. Sa jo, paguj edhe qiran, tash paguj dritat e ujë, këtë qa është për të pagu, tash ti paguj, që është pak, tash për 2-3 muaj sa të kalim këtë dimën, tha ja. Jo, tha se nuk fus njeri në shtëpi, jo, ne, jo, këtë ku t'i gjohën. Ta të vetat, nuk du, kur nuk do, që ti thamë. E qartë, më vi ka keq dhe për bashortin tuaj që dhe ai që nga braktisur nga motra dhe vëllezrit. Qënë ditë e natë me ditë e natë qënë. A i thë që qëse të kam ti se me qenë unë të të vdes. Shket të farmacia të kërku i lashmi ju. Me vdek. Ta nuk e du tha jetën, tha mu, tha. Tha mu, tha mu, së më futa të shpje pleqve, dash me shko, tha shko ti, tha uma që, tha nuk shkoj, tha. Fillim tha po, pastaj filloj ja. O që ti tha mune më, me zoja futet njeri, atje të e grerë, me zoj njerin. Edhe në spital ku as mu, do deta e kam që 4 herë në spital, në gjenje dhraën. E u thot doktorve, tha unë zdu, tha marë, tha në spital, tha më ka prunë që gruja, tha me zatë. Të e grerë, zhërë, disa dole ambulanca jashtë të më dhoni ndim, si ishte të vdek rrugës. Ndoshta me një psikologe që të trajtohet, duhet të gjendur një zgjidhje, unë uroj dashufarie që një shqiptar që mund të na ndjeki nga Modena, që mund të ketë mundësinë për të dhënë ty një kontratë pune, për të pasur një punë, për të gjetur një shtëpi me qira. Shqiptarët fatmirësisht kanë ecur në shtetin italian, ndoshta dikush mund të ketë 2-3 banesa dhe një banesë mund ta lërë me qira të ndihmoj ty. Uroj që dikush të na telefonoj sot dhe të ndihmojmë ty së bashku me bashkëshortin. Nëse ke një mesazh të fundit që do të përcjellësh. I lutëm shtetit o italian o shqiptar, kush mund tjetë du vetëm një strehim ose një dhomë të tjetë bashkë me burin, se burin nuk e lot do të mu vetëm. Kërkoj një dim, një dhomë pak të se punën e gjej. Puna është që mbret aty. Marin telefon agjensit për punë ditë për ditë. Po s'kam ku ta la burin, s'kam ku ta la. Italiani nuk ka hap djerën për burin, asnjëherë në botë. Nuk e duhet mrejna. Farie, shtetasit italian nuk e ndjekin live modetën dhe do duhet kishe një mesazh për kunatën, për ata nuk na ndjekin. Por për familjen tënde, ke një mesazh për nënën, motrat, vëllezrit? Ja tu tham. Ati ti kërkesh nënës e dim, nëna thot li burin do t'ati në Shqipëri. Unë që shta lënë këtë,
kam gjati mbi 17 vjet, 18 vjet me talë. Jeti njeri mes rrugës e marrë në Shqipëri më u kthejë. Motrat janë në Gjermani më tha, hajde ma gjiti punën, gjiti shpinë këtë se lën burrin. Burri ka vizit, ka operacionit tanin në shkurt. E qartë, e kuptoj. Mirë, ne do mbetemi bashkë në kontakt, uroj të bëhet më e mira dhe sinqerisht u preka ditën e sotme në këtë live me historinë që më rrëfeve, një 45 vjeçare nga Kuksi, që fatkeqësisht në Modena ka përfunduar në situatë rrugë dhe më dhimbsesh. Uroj që të marrësh një zgjidhje sa më të shpejtë. Të përqafoje, dashur. Faleminderit Odeta, ditën e mirë, kalosh mirë, mirupafshim. Mirë të dashur miq, ne urojmë më të mirat për 45 vjeçaren Farie Islamaj dhe bashortin e saj, shtetasin italian. Urojmë që të ketë një zgjidhje sa më të shpejtë, ku ata të kenë një banesë, të kenë një stre dhe mos të flenë më në makinë dhe duke menduar që janë këto ditë të ftohta dimri. Lutemi më të mirën për Farien. Kemi ardhur në fund edhe për ditën e sotme. Unë ju falenderoj që ndurat me mua deri në fund të këtij live-i. Nëse dhe ju keni një histori për të denoncuar, kërkoni që të jeni pjesë këtu në live me Odetën, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dumemandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube, ku çdo paradite live ora 10 jam me këto histori të dhimbshme njerëzore. Faleminderit që më ndiqni dhe ritakohemi nesër.